Dar, pa ja u tregoj një gjon krejtësisht. Një dit, pa ja u tregoj një gjon shumë të thjesht, si rajnë këto partit politike Europën, se njës nga kanë fare në listë, një nga rajnë gjithë sësi. Po si rajnë edhe Europën këto partit politike, pa ja u kalzej me një gjon shumë të thjesht, që ta kuptojnë gjithë populli, në gjuntë popullit. Shkova një dit, e u paracitat e një ambasadë dhe i thash, a ka mundësi, thash, i kom me fut një vizë për Gjermoni, e kujtjo. Edhe i thash, i kom, po, e kom një problem, qarë problemi kje, dhe thash, i kom dëmbjemna, e kom njonin sëllisufi, njonin sëllisufa, i në rëni germ. Thash, a ka një problem? Ja, thash, zbon heq. Po, si zboj ka? Ja, zbon heq. Thash, smu, thash, me një germ, smu. Tani, po ja u tregoj popull, si rajnë këta Europën. Pra, do me thonu në, për një germ, su lejova me hinë Europë. Se të këthejnë ata në kufi. Kurse, tani, Republika e Shqipëris, pashaporta bosh, është harta. Harta, është Republika e Shqipëris bosh. Ne dhe, jemi të parregjistruem si persona, jemi të parregjistruem adresat, jemi të parregjistruem pronat, jemi të parregjistruem tjokat. Pra, kush ka ti me pashaport falsë në Europë komplet? Kjo është pashaport falsë që këta e paraqesin para Europës të rreme. Nuk mund e rrejnë Europën, sepse onë digitali që zdo gjonë. E kuptoj, pra dhe me thonë, unë si qytetarë, person, ose ju në këtë rast, e kuptoj, për një germë, ty të këthejnë në kufi. Po me këtë pashaportën falsë, ti nuk ki ku shkonë. E kuptoj, si ka me ardhë, për ja u shpjegoj edhe një tjetër, si ka me ardhë, një investitor amerikan ose gjerman si i punëso 5.000 vetë me një heri me hinë pashaport falsë. Ja nuk vjenë, se duhet me hinë pashaport falsë, edhe aj nuk është i mësu me hinë pashaport falsë në korupcion. E nuk vjenë aj. Pra, këtu s'ka investitor. Pra, popull shqiptar ta kuptoni mirë, nën kushtet e Bundestagit, mos t'i harroni, nas të një vend nuk përmenin gjatë jetër përveç se kush e ka krijuar këtë situatë në Republikën e Shqipërisë që një pension e 100.000 lekë të vjetra, duhet të shkoj para drejtësie. Pra, dhe me thonë, këtu, edhe njerë popull shqiptarë ta kuptoni, regulatori demokracisë është vetëm e vetëm sistemi drejtësisë, dhe sistemin e drejtësisë e ka e lypë me të modhe Europa dhe Amerika që tjeti pa kapun nga politika. Pse kur tjeti pa kapun nga politika, sistemi drejtësis, ne dhe jemi direkt në Europë, sepse në këtë rast, ku se ka kryu viktimen, shkon para drejtësie, po nuk është i kapun. Pra, dhe me thonë, para drejtësie du t'jemi dë barabartë, si një si popull, si kryeministri, kur qkojmë të drejtësia. Kjo është regulatori i demokracisë. Pa ja u tregoj edhe i zhjo tjetër, popull shqiptar që ta kuptojmë ma sakt, thonë këta, për bugjetin e shtetit, se këta nëzirin loj formash. Unë e përja u kalëzëj diska populloshe, e guptëm. Se edhe shteti funksionjo si shpia robit. Në qoftë se na bluishim dikur në mullënjë, e guptëm. Kur shkoj këtë tjetëri me blu në mullënjë, edhe e shqit ke rrugës, milin, pa apru të shpia, me e fut në mozje, e guptëm, këtu mozja ishpa milë. Edhe dalë që deficit. Këtu shteti është privat. Këtu një drejtor pagu i 100.000 euro me hinë punë. Ta është i qitë, këta i ka ushtarët e vetë si djallin në terren, me ledhin taksat. Mirë për taksat, me ledhin të parregjistrume. E mëra i letren, e i fut lekt në gjep. E ka gupto, kurse një arkë nuk shko zhonë, se u vodhë. E ka gupto se pagu e gjithë shka në tavolinë këtu. Nuk funksionë shteti. Që kështë shtetë në Republikën e Shqipërisë, punë privat, si punë privat, sepse ju njëllë gjithmonë, sa ju bje puna, për gjukat, për polici, për dishka, skap telefonin, thua një këta, një ata, një ata. Pra, kur shteti funksionë me shqishni, kjo shtetë privat. E kuptoj, pra, këtu s'ka drejtësi. Pra, ta kuptojmë gjithë populli shqiptar, këtu s'ka drejtësi. Edhe një dishka tjetër popull shqiptar, si për ja u kalëzaj, populloshe. Une vetë jëmë nga Tropoja. Kemi një vend turistik, që është Valbona. Neve kemi, do me thonë, sot, aty bojnë certifikat njerës si nuk dihet nga janë. I kanë bo hecet, nuk dihet kush i bo hecet, si ja u ka morë ujtë.
E ke kupto. Pra, nuk e shfrytëzojnë ata që kanë qenë dem baba dem aty, po e shfrytëzon dikush i Rusisë, ai Kinës, ai Turqisë ka është, nuk e kom të vërtetuar me këto, por realitet kallëzoi njerëzit ose është bregi i detit i lutem popullit shqiptar. Kush e ka në pronësi bregin e detit zonat turistike? E ka ai që ka qenë dem baba dem aty, apo e ka Rusia, apo Bashkimi Sovjetik, apo Kina, apo kush e ka? Pra, ose çdo vend turistik, shikoni, e ka ai që e është venali aty, apo ka ardhë pushtu si e ka marrë. Popull shqiptoj, që ta kuptoj me thjesht, edhe Turki, edhe Gjermani, edhe Italiani, një ne ka pushtue, për token ne ka lënë këtu s'ne ka marrë me veti. Pra, popull ta kuptojmë, këta për ne e morrin token e për e shesin në Rusijën, në Bashkimin Sovjetikën, në Kinë, e ku ta dijone. Pra, është fakt. E keni ju e jetoni çdo ditë. Do me thonë vendet ma të mira moni e po ne i morrin pushtuesit. Popull shqiptar, edhe një gjon ta dim. Ne me na pushtu kush sot, nga kufit, vjen Amerika, Europa me raketa për dy orë na çliro se jena vendi NATO-s. Mos harroni këto. Po pushtimin nga mrena, s'ka çka na bo Amerika, Europa, vetëm monitorojnë. Pra çlirimin nga mrena duhet ta morrim si luatën vetë në dur. Jo me luftë. Jo me urrejtje, jo me nëzitje dhune, jo me djek institucionet, po me votën e lirë. Bashkimi Europian dhe Amerika kërkon me të madhe që të regulohet sistemi zgjedhor me listat hapure dhe sistemi drejtësisë, sepse po spat, ju e keni pa popull shqiptar, vjedhen votat, janë vjedhë çdo gjë. Cili prej partive politike ka shku me bo denëncim në përkori? Sa që shi politikanë që kanë shku me bo denëncim përkori? Veç dalin e bojnë show televizor i rajnë popullin. Nuk arrestuat njeri me fjallë goje me televizor, po arrestuat kër ja bo denëncimin përkori. Pra, dhe me thonë, nuk mujnë me në rajmo këta, për këta ne popull shqiptar duhet i refuzojmë të parti politike. Jënë pushtu si të tunë, jënë vlezit e motra të tunë, a njës duhet i shajmë, s'duhet i vrajmë, s'duhet merim i me të kalurën e tyre, por duhet i refuzojmë. Baba po tjetë, ju e dini popull shqiptar, është i zot i shpijës, kur rritë në djemët, nështë i baba nuk e përdur për të folin si kur duhet. Edhe për të folin i merët, baba ngel baba prapë, se ne jemi tradicional popull, jemi mik prits, jemi bujar, e këtë, pra këty ne duhet ja umorim mandatet, duhet ja umorim për të folin, se nuk jo ndej ma me përfasua shtetin shqiptar. Edhe mediat, ju lutim popull shqiptar, mos i harroni, mediat nëzisin dhunë, urejtje çdo ditë, me televizor, me politikë, me çdo gjë. Popull shqiptar, a dini si në demokraci dhuna, urejtja dënuhet me ligjë. Dënuhet me ligjë. Edhe në Republikën e Shqipërisë dënuhet me ligjë, se jemi drejt Europë, e kemi nën kushtet e Bundestagut me lexuar tregojnë fare qartë. Pra, popull shqiptar, mos e harroni këtë. Urrejtja, dhuna që nxisin gjitha partitë politike, gjitha mediat, quhet veper penale dhe dënuhet me ligjë.